Zemra Mal, u shoh që emisioni Fan Club i Kjars është një njëpëni, ma i pëlqymi. Falem nërës tonëve që e keni njëk, falem nërës gjithë dhe pa breshtje. Po i në fundi, dhe se ku do shohim kjara ditën prapë. Këto dhe të tjera në janarë dhe mbrapa. Falem nërës edhe herë dhe mos harroni sot në 12:45 ose 25, do të me thonë edhe letrashe, Fan Club me Kjara Titon. Po gjithë në fundi, se ku do shohim Kjara Titon prapë, këto dhe të tjera në janarë dhe mbrapa. Faleminderit edhe herë dhe mos harroni sot në 12:45 ose 25, do të me thonë edhe letrashe, Fan Club me Kjara Titon.